aktivist për klimën të maskuar si udhëheqës botëror u mblodhi në Glasgow në afërsi të vendit ku po zhvillohet samiti për klimën i Kombeve të Bashkuara. Ata thonë se vendet e pasura që shkaktojnë ndotje nuk po bëjnë mjaftueshëm për uljen e nivelit të gazit karbonik që shkakton efektin serë. Ajo që na duhet është veprimi, thot shefi ekzekutive organizatës Oxfam. Kjo është pikrisht ajo që po premton presidenti amerikan Joe Biden. Ne do t'i dëshmojmë botës se Shtetet e Bashkuara jo vetëm që janë kthyer në tryezë, por shpresojmë të udhëheqim me fuqinë e shembullit ton, thot ai. Zoti Biden shprehu keqardhjen e tij për mungesën e SBA-s në bisedimet globale për klimën gjatë administratës Trump. Kërkoj falje për faktin se SBA gjatë administratës së fundit u tërhosh nga marrëveshjet e Parisit dhe sigurisht se tani jemi në pozitë të papërshtatshme, thot presidenti amerikan. Vendet në zhvillim, të cilat i vuajnë më së shumti pasojat e ngrohjes globale, kërkojnë nga vendet e pasura që të përmbushin premtimin për t'i ndihmuar në luftën me ndryshimet klimatike me 100 miliard dollar në vit. Presidenti Biden bëri të ditur një iniciativë për të siguruar 3 miliard dollar çdo vit deri më 2024, si pjesë e një plani më të gjerë të financimit për klimën. Por kjo nuk dihet me siguri. Është e paqartë nëse ai ka mbështetjen e Kongresit për të siguruar ndihma për vendet në zhvillim, që ato të përmbushin synimet mbi klimën, tha Rachel Ellehus nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare. Gjatë shëndrimit në Glasgow, presidenti Biden u takua dhe me presidentin e Indonezisë Joko Widodo, një vend kysh në rajon që po përballet me ndikimin e rritje të Kinës. Duke filluar prej muajit dhjetor, do të jetë Indonezia vendi që do të udhëheqë grupin e 20-shes.